Edi Rama, në mënyrë absolutisht anti-shqiptare, por dhe që njërzore, u thotë shqiptarve dhe botës se u nuk bje dakord me albin kurtin për qëndrimin lajtë të shkurës. nuk bje dhe me Vucicin për njohjen e Kosovës, por nuk bje dhe me Albin Kurtin për qëndrimin dhe ajtë shkurës. Kërkesen që a i drejton Vucicit publikisht, ndofta dhe privatisht, për njohjen e Kosovës e ka të miraturë, plotësisht nga padroni ti. Edi Rama, në qendrimin, ndaj Aleksandr Vucic dhe Beogradit Shkelmon, mbi gjakun e djetra mira shqiptarve vetëm luft në fundit. Qfarje e ti zotërijë? në thuj, që kërkon të arkivosh genocidin dhe krimet e lufës që ka kryo Serbia në Kosovë. Qëfar autoriteti këti përveç sklavris në i vëqicit? Si mund të abësht një të njët të tjilë? Shpjegoja u shqiptarve. ja 1.500 fmi, të djegur të gjallë, të vrarë, të therur në luft e fundit.